أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، e falenderojmë Allahun Gjelle Gjelaluhu për i ti fali e ndim kërkojmë, kërkojmë brojtjen nga Allahu për i të këqijeve të vetvetes dhe të vejprave tona. Atë që uzon Allahu në rrugën e ti të drejt, s'ka kush që humb, dhe atë që largon Allahu nga rruga e ti e vërtet, s'ka kush që uzon. Dëshmojmë e deklarojmë se nuk ekziston Zot i cili meriton të adhurohet me të drejt, përveç Allahu Gjelle Gjelaluhu i cili është një dhe i vetëm. Dhe po ashtu dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam është rob dhe dërguar i tij dhe shëmbëlltyra më e mirë të cilin duhet ta ndjekim dhe ta pasojmë. Paqja, mëshira dhe begatitë e Allahut xhalla xjalaluhu qofshin mbi Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e pasojnë dhe ndjekin rrugën e tij deri ditën e Kiametit. Të nderuar vëllezër dhe motra, tema për cilën do të flasë sot është rëndësia dhe vlera e namazit. Namazi është shtyllë prej shtyllave të islamit. Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam ka thënë, islami ndërtohet mbi 5 shtylla: shahadetin, namazi, zekati, agjerimi dhe haxhi. Pra, namazi konsiderohet shtyllë nga shtyllat e islamit. Madje ndër shtyllat më kryesore të kësaj feje, pa dyshim që është namazi. Allahu Xhelle Xhelaluhu na ka nderu me dhunti të shumta. Ndër dhuntit më të mëdha në islam, na ka udhëzu dhe na ka drejtu. Pra, dhuntia më e madhe për besimtarët, pa dyshim që është kjo fe, është islami, me të cilin Allahu Xhelle Xhelaluhu na ka nxjerr nga errësira në dritë, nga padituria në dituri, nga ignoranca në udhëzim. Njëra nga dhuntit më të mëdha, madje më e madhja pas shahadetit, pa dyshim që është falja e namazit. Namazi është shtyllë e islamit dhe s'mund të qëndroj pa të. Sikurse ndërtesa e cila nuk mund të qëndroj pa shtyllën e saj mbajtëse, njëjtë edhe islami nuk mund të qëndroj pa namaz. Të nderuar vëllezër dhe motra, namazi është e vetëmja shtyllë e islamit e cila është bërë obligim në qiellë. Ndër argumentet të shumta të forta që flasin për rëndësinë e madhe të namazit është edhe fakti se ky obligim, ky farz është bërë obligim në qiellë. Të gjitha obligimet, farzet e tjera janë bërë obligim në tokë. I ka zbrit Allahu Xhelle Xhelaluhu në përmjet melekut Gjibril tek Muhamedi alayhi salatu wasalam. Ndërsa namazi është i vetmi obligim, i vetmi adhurim i cili është bërë farz në qiell, madje në qiellin e 7. Direkt Muhamedit alayhi salatu wasalam Allahu Xhelle Xhelaluhu i adhuroi si dhurat namazin në takimin e apo në udhëtimin e Mi'rajit. Pra, është dhurat prej Allahu Xhelle Xhelaluhu me të cilën e nderoj musafirin e ti special, Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam. Dhe po ashtu, me këtë dhurat e nderoj edhe umetin e ti, të gjithë muslimanët deri ditën e kiametit. Në jetën tonë të përditshme, ku na vjen ndonjë musafir nga larg, ndonjë musafir i veçantë, ne mundohemi ta nderojmë atë.
i përgatisim ushqimet më të mira për ta nderu. Dhe Allahu Xhelle Xhelaluhu, Muhammed Mustafa Sallallahu Alaihi Wasallam, si musafir special, e nderoj dhe ky nder quhet namaz. Allahu Xhelle Xhelaluhu nuk i dha ati, apo nuk e gostiti ate me ushqime të trupit, me ushqime të barkut, por Allahu Xhelle Xhelaluhu e gostiti Muhammed Mustafa Alaihi Salatu Wasalam me ushqimin e shpirtit. Pra namazi është ushqim i shpirtit. Dhe Allahu Xhelle Xhelaluhu e nderoj Muhammedin Alaihi Salatu Wasalam me këtë dhurat dhe poshtu në nderoj të gjithë muslimanve. Fillimisht Allahu Xhelle Xhelaluhu i obligoj 50 kohë të namazëve. 50 kohë të namazëve gjatë ditës. Dhe më pasaj i reduktoj ato në 5 vakte. Kjo nga mëshira e madhe Allahu Xhelle Xhelaluhu për gjithë besimtartë. Nga 50, Allahu Xhelle Xhelaluhu vendosi që ne t'i kemi obligim vetëm 5 kohë të namazit. Ndërsa, Allahu Xhelle Xhelaluhu nga mëshira e ti e madhe për besimtartë, e bëri që këto 5 kohë të namazit të llogariten, të vlerësohen te Allahu Xhelle Xhelaluhu, sikur t'i kemi fal 50 kohë në ditë. Është e njëjtë në shembullin praktik të jetës tonë, nëse ndodh, dhe kjo ndodh shumë rrallë, që dikush t'i ketë dikuj borx 50.000 franga, ndërsa ai t'i thot vetëm 5.000 mi jep, ndërsa tjerat nuk t'i llogarisë. Pra, Allahu Xhelle Xhelaluhu na e ka mundësu që ne të falemi 5 herë në ditë, ndërsa të marrim shpërblim apo të na i llogaritë, sikur t'i kemi falë 50 namaze. Pra, i kemi obligim 5, e krym obligimin për 5 vakte, ndërsa Allahu Xhelle Xhelaluhu na i llogarit sikur t'i kemi falë 50. Dhe shembullin që morra në jetën praktike, kjo mund të ndodh me njerëzit po shumë rrallë. Ndërsa Allahu Xhelle Xhelaluhu këtë ofertë e ka bërë për besimtarët për çdo ditë. Ofertë e përditshme, Allahu Xhelle Xhelaluhu për çdo ditë neve na ka obligu të falemi 5 herë në ditë, ndërsa sevape të marrim sikur të falë 50 herë. Kjo është nga rahmeti i madh i Allahut Xhelle Xhelaluhu, të cilin e ka për krijesat e tij, të cilin e ka për besimtarët. Andaj dhe kjo duhet na nxit edhe më shumë që ne të falemi, ta krym këtë obligim kaq madhor ndaj Allahut Xhelle Xhelalu. Për rëndësi dhe vlerën që ka ky ibadet, pa dyshim që Allahu Xhelle Xhelalu ka fol në Kur'an. Në 65 raste Allahu Xhelle Xhelalu ka fol në Kur'an në lidhje me namazin. E ka përmend atë 65 herë direkt këtë obligim pra namazin. Në një rast Allahu Xhelle Xhelaluhu në Kur'an thot Elif Lam Mim, dhalika al-kitabu la rayba fih hudan lil muttaqin. Thot Allahu Xhelle Xhelaluhu, ky është libër që nuk ka dyshim në të, sepse është prej Allahu Xhelle Xhelaluhu. Është udhëzues për ata që janë të devotshëm. Alladhina yu'minuna bil ghaib, për ata të cilët e besojnë të fshehtën. Për ata të cilët e besojnë të fshehtën. Ne jemi krijesa, pra krijesa njeri është krijesë metafizike, e cila është e prirur të besoj atë që e prej dhe atë që e sheh. Mirë po përdalim nga gjitha krijesat e tjera, Allahu Xhelle Xhelaluhu neve na nderoj me mendje. Andaj dhe mendje e shëndosh e pranon dhe kupton që Allahu Xhelle Xhelaluhu është Zot i cili ka kriju çdo gjë. Edhe pse ne nuk e shohim Allahun, e besojmë atë, sepse faktet, dëshmitë,
flasin se ai ekziston. Krijimet e tij, qielli, toka, madje edhe vetë njeriu është argument se Allahu Gjellë Gjellëhu ekziston. Prandaj Allahu po thot elladhina yu'minuna bil ghaib. Edhe ata të cilët e besojnë të fshehtën, wa yuqimus salat, wa yuqimuna as-salah. Dhe ata të cilët falen. Pra ky është libër në të cilin s'ka dyshim, sepse vjen prej Allahut Xhellahu Xhelaluhu, është udhëzues për ata që janë të devotshëm, për ata që kanë frikë, respekt për Zotin Xhellahu Xhelaluhu, për ata të cilët e besojnë të fshehtën dhe e falin namazin. Pra Allahu Xhellahu Xhelaluhu këto cilësi, këto atribute i ka përmend për ata të cilët e kanë referencë fjallën e ti, fjallën e Allahut, Kur'anin, dhe po ashtu e besojnë të fshehtën dhe gjithashtu e falin namazin. Namazi është lidhje mes robit dhe Allahut Xhellahu Xhelaluhu. Namazi është lidhje mes krijuesit dhe krijesës. Pra, ne krijesat e Allahut Xhellahu Xhelaluhu lidhemi me krijuesin ton në namaz. Pra kjo është lidhje të cilin lidhje ne nuk duhet të shkëpusim asniherë, po vazhdimisht duhet kujdesemi për te dhe duhet të forcojmë ate. Allahu Gjelle Gjelaluhu në Kur'an thot, Kull, le ibadi e ledhine e menu, ju ki musale. Thuaj, robëve të ne të cilët besojnë, le të falin namazin. Kujt i drejtojt Allahu Gjelle Gjelaluhu për të falin namazin? Të gjithë njerëzë, pa dyshim që jo, po drejtohet një kategorie të veçantë të njerëzë, e ata janë të cilët i kanë besu Allahut, dhe Allahu po i porosit këta besimtar që të falin. Nëse je prej atyre që i ke besu Allahut, me bindje të paluhatshme, me sinceritet të plot, Allahu Gjelle Gjelaluhu po të thret ty si besimtar që ti të falesh, ti për ulesh ati, ti nënshtrohesh ati me këtë ibadet, me këtë adhurim i cili është obligim, dhe po ashtu është shtyllë nga shtyllat kryesore të kësaj fesë. Ibn Qayimi, rahimahullah, thoshte, namazi sjell furnizim, pra namazi sjell rrezikun, namazi e ruan shëndetin, namazi e shmang dëmin, i largon smundjet, e forcon zemrën, e ndriçon fytyrën e besimtarit, e kënaq shpirtin e tij, e largon përtacin, i gjallëron gjymtyrt e tij, i dhuron forcë, ia zgjeron krahërorin, e ushqen shpirtin e besimtarit, e zbardh zemrën e tij, i ruan begatit, largon dënimin, e sjell bereqetin dhe të mban larg shejtanit të mallkuar e të afron me Allahun Gjellë Gjellu. Pra këto janë disa nga mirësit, disa nga dobit, disa nga favoret që i posedon namazi. E janë shumë të tjera. Pra Allahu Gjellë Gjellu ne ka bërë obligim namazin sepse ne kemi nevoj për te. Sepse ne përfitojmë prej ti. Dhe në asnjë mënyrë Allahu Gjellë Gjellu nuk ka nevoj për namazin tonë. Ka krijesa të tjera të cilat të i nënshrojnë Allahu Xhellahu Xhelaluhu dhe i binden atij vazhdimisht. E ndërto janë edhe melekët e Allahut të cilët nuk e kundërshtojnë asnjëherë, nuk bëjnë gabime asnjëherë, por i binden Allahut, e adhurojnë atë, i bëjnë sejdë atij, i përulen vazhdimisht, ndërsa Allahu Xhellahu Xhelaluhu nuk ka nevojë për namazin tonë, për nënshtrimin ton, por ne jemi ata cilët kemi nevoj vazhdimisht për Allahun Gjelle Gjelalu. Ekzistojnë shumë dilema në mesin e njerëzve se në lidhje me namazin, disa thujnë namazin është i rënd për të zbatu, është i rënd për të praktiku, sepse është 5 herë në dit, dhe ne jemi të angazhum me punë, me aktivitetet e tjera, kështu që është i rënd për të zbatu në jetën praktike.
Po të ishte I vështirë namazi, nuk do ta krynin miliona besimtarë në përbot. Pra, vetë fakti që shumë musliman, me miliona musliman në përbot, e krynë këtë ibadet të përditshëm, 5 herë në ditë, dëshmon që ky ibadet, ky obligim është I aplikueshëm, pra mund të zbatohet në jetën tonë. Dhe po ashtu, si kur të kishtë qenë e pa mundur të praktikohet ky obligim, Allahu nuk në kishtë obligu me te. Për faktin që ne mund të akrym këtë ibadet dhe kemi dobi të shumë të apreti, Allahu Gjelle Gjelluhu në e ka bërë obligim. Në të kundërtën, Allahu Gjelle Gjelluhu nuk do të në kishtë obligu me atë që ne neve në ngarkon dhe nuk mund të akrym apo nuk mund të zbatojmë. Për kundra ze, namazi jo vetëm që është I letë për të praktiku, por është edhe sebeb për t'i letësu shumë punë në jetën tonë. Në të vërtet, namazi është qelësi I gjdo suksesi. Ndër këshillat që duhet mi pas parasysh ne si besimtar është se namazi është ajo vepër e cila neve na qënë në gjennet. Është vepër me të cilën ne e fitojmë gjennetin të cilin e ka kriju Allahu Gjelle Gjelluhu për robit e ti të devotshëm. Dhe poshtu namazi është ajo vepër e cila neve na ruan, na mbron nga dënimi I gjehnemit. Në jetën tonë praktike, para se të flasë për këtë nën titull, në jetën tonë praktike, në qofë se kemi ndonjë balafaqim, ndonjë problem, ndonjë sfid me ligjin, ne drejtohemi tek avokati dhe këshillohemi me te duke kërku prej ti që na interpreton rregullat dhe ligjet. Dhe për ndonjë çështje të caktuar, nëse ne I bëjmë pyetje, atëherë ai na shëron dhe na shpjegon. Dhe na tregon se filan vepra në qovë se bëhet, dënimi saj është nga 8 vite deri në 10 vite. Nga 10 vite deri në 15 vite dënim me burg. Dhe në fund, pasi të këshillohemi me te, e falenderojmë për informacionet, për këshillat që ne ka dhënë. Po ashtu besimtari, kur Allahu Gjelle Gjelluhu, apo Muhammed Mustafaja Alehi Salatu Veselam, neve na tregon, se filan vepra është vepër e cila dënohet, ndëshkohet për te, ne këtë duhet të kuptojmë si mëshirë prej Allahu Gjelle Gjelluhu. Asnëherë të mos mendojmë se Allahu po donë më na friksu, sepse Allahu Gjelle Gjelluhu, ku neve na I përmen gjehnemin, kjo tregon mëshirën e madhe që ka ndaj nesh. Sepse, don Allahu Gjelle Gjelluhu të na informon për pasojat e disa veprave. Që nëse, disa obligime të cilat nëse ne I braktisim, do të ndëshkohemi për to. Apo, për disa vepra të cilat nëse ne hymë në to, I praktikojmë ato, e janë vepra të shëmtuara të liga, atëherë do të pason dënimi për to. Pra, kur Allahu na informon se kjo vepër çon xhenet, e kjo vepër tjetër çon xhenem, dinë që kjo është nga mëshira e madhe që ka Allahu Xhelle Xhelalu. Para mendone të nderuar vëllezër dhe motra, sikur Allahu Xhelle Xhelalu të mos na tregonte apo të mos keshim informacion në lidhje me dispozitat, rregullat, ne do t'i shkelnim ato, nuk do t'i praktikonim ato, dhe si rezultat I kësaj, ne do të humbnim, apo do të futeshim në rrugë të gabuar, në humbje të sigurt. Pra, nga mëshira Allahut është se, ai neve na informon cilat vepra na qojnë xhenet, e cilat neve na largojnë prej xhenetit.
Thot Allahu Xhelle Xhelaluhu në Kur'an, wa aqimis salate li dhikri, dhe faluni për të më kujtu mu. Allahu Xhelle Xhelaluhu e konsideran namazin si kujtim, si lidhje mes besimtarit dhe Allahu Xhelle Xhelaluhu. Pra ne falemi që ta kujtojmë Allahun, ne falemi që të lidhemi me Allahun Xhelle Xhelaluhu, që t'i forcojmë lidhjet me te. I dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thënë, Allahu Xhelle Xhelaluhu ja ka bërë detyrë vetes ta fusë në xhennet kudo që beson Allahun dhe të dërguarin e tij dhe që fal namazin dhe agjeron Ramazanin. Pra Allahu Xhelle Xhelaluhu ja ka bërë obligim vetes së tij ta fusë në xhennet, ta shpëtoj atë i cili e beson Allahun sinqerisht, po ashtu e beson Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam dhe ndjek rrugën e tij, dhe po ashtu është për atyre që e fal namazin rregullisht dhe e agjeron muajin e Ramazanit. Dilema tjera nga njerëzit në lidhje me namazin është edhe ajo se disa thonë kam turp të falem. I shtyr nga disa shkaqe dhe sebepe, sepse ndoshta është bërë sebep gruaja e tij, fëmijët e tij që ai të filloj të bëj namaz. Dhe të tjerët ndoshta e tallin atë pse ai ka filluar që të falet. Dhe kështu kjo dilemë shfaqet tek disa njerëz kur ata thonë se kanë turp të falem. Ai që meriton më së shumti të nderuar vëllezër dhe motra të kemi turp padyshim që është Allahu Xhelle Xhelaluhu, Zoti ynë, i cili ka premtuar se nëse ne falemi do të na fus në xhenet ku aty në xhenet Allahu Xhelle Xhelaluhu ka kriju gjera që syri nuk i ka pa, veshi nuk i kanë dëgju, dhe as mendja as mund të paramendoj për begatit dhe të mirat që i posedon ky vend të cilin Allahu Xhelle Xhelaluhu e ka kriju për të shpëbly dhe për mirat. Ne në jetën e përditshme ndrojmë, punojmë, angazhohemi, të realizojmë pushime në vende të ndryshme, në vende të bukura, në vende ku njeriu qetësohet dhe pushon në jetën e kësaj bote. Dhe ku ne i realizojmë këto pushime, pastaj një për realizimin e këtij pushimi një javor apo dy, ne pastaj flasim me të tjerët duke ju treguar atyre për jetimet tona, kënaqësitë tona që kemi përjetuar në këto vende. Para mendone xhenetin të cilin Allahu Xhelle Xhelaluhu e ka kriju ku ne do të pushojmë përjetësisht. Çfarë kënaqësi do të përjetojmë? Sot mira do t'i kemi aty të pakufizuara që na kanë mungu në jetën e kësaj bote. Dhe këshilla është se besimtari duhet falet që ta fiton xhenetin Allahu Xhelle Xhelaluhu dhe të shpëton nga dënimi i tij. Këshilla tjetër është bëhu për atyre që fal namazin e sabahut. Namazin e parë, namazin fillestar të ditës. Thotë Allahu Xhelle Xhelaluhu në Kur'an, falja e sabahut është e dëshmuar, e përcjellur nga engjëjt. Pra namazi është një kohë në të cilën për të cilën melekët Allahu Xhelle Xhelaluhu do të dëshmojnë për te. Madje është i vetmi namaz ku për te do të dëshmojnë dy lloje të melekëve. Ata melekët e natës dhe melekët e ditës, të cilët takohen në mëngjesin e hershëm. Dhe ata do të dëshmojnë për Allahu Xhelle Xhelaluhu për gjithë ata të cilët në këtë mëngjes të hershëm janë zgjuar dhe e kanë kryer faljen e këtij namazi. I dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thënë, ai që fal sabahun e ka garancinë e Allahut Xhelle Xhelaluhu, pra e ka mbrojtjen e Allahut Xhelle Xhelaluhu si garancion. Hasan el-Basriu rahimahullahu thoshte, o biri Ademit,
në qofë se e nënvlerëson namazin, cilën çështje të fesë e ki të rëndësishme, apo cilën çështje të fesë e logarit si të rëndësishme, pasi që namazi është më e rëndësishmja vepër në islam. Në qofë se këtë e nënvlerëson, nuk e logarit, nuk e vlerëson si që meriton, atëherë cilin obligim apo cilin qështje të fes e konsideran të rëndësishme. Dilema tjetër që shfoqet tek njerëzit është se apo pretendimet e tyre janë se unë jam zemër mirë, ndaj nuk kam pse të falem. I dërguari sallallahu aleyhi vesellem na ka tregu se për çdo mëkat që bën njeriu i vendoset nga një njoll e zezë në zemrën e tij. Dhe 5 herë në ditë, nëse ne nuk falemi, vendosim 5 njolla të zeza në zemrën tonë. Pra, si mund të pretendoj dikush se ka zemrën e mirë, e zemrën e bardhë, ku ai e njollos atë për çdo ditë nga 5 herë në ditë? Prandaj, këshilla është që besimtarit të falet, t'i falë gjitha kotë, po ashtu t'a falë sabahun, i cili e garantan atë tek Allahu Gjelle Gjelaluhu dhe mos t'a nënvlerësoj këtë ibadet, pra ibadetin më të rëndësishëm në islam, i cili është namazi. Këshilla tjetër është përgatitur për ditën kur do t'ja përsh llogari. Allahu Gjelle Gjelaluhu në Kur'an thotë, thuaj, udhëzimi Allahut është i vetmi udhëzim i drejt. Ne jemi të porositur të nështrohemi Zotit të botrave, ta falim namazin dhe ta kemi frik atë, dhe është ai për cilit ne do të të bohemi e do të japim llogari. Pra, udhëzimi më i drejt, pa dyshim që është udhëzimi Allahut Gjellë Gjellëhu, e besimtari është i porositur, është i obligum që t'i nënshtrohet Allahut Zotit të botrave, e nënshtrimi më i mirë është në përmjet namazit, dhe pashtu të kemi frikë ati, sepse një dit të dalmi për ati, e do të japim llogari për çdo vepër, e në veçanti edhe për namazin. Ai cili i run namazet të ndëruar vëllezër dhe motra, Allahu Gjelle Gjelaluhu ja përmison gjendjen në jetën e kësaj bote, dhe pashtu ja përmison gjendjen e ti në botën tjetër. Pra, dobitë e namazit janë në jetën e dynjas dhe pashtu në jetën e ahiretit. Dilema tjetër është tek disa të cilët thonë se ka kohë për namaz, falem kur të plakem. Të ndëruar vëllezër dhe motra, askush nuk e din dhe nuk ka siguri se si dhe kur dhe të vdes. Prandaj, përderisa nuk e kemi këtë siguri, ne nuk guxojmë të mendojmë, e lërem më ta praktikojmë që ta lëmë namazin në rini e të falemi në pleqëri. Pra, vdekja nuk pyet as kënd, as moshën, as gjinin, as nacionalitetin, ajo vjen papritmas e në befasi. Sidomos në kohën e të cilën ne po jetojmë, për shkak të smundjeve të ndryshme, aksidenteve fatale e shumë sebepeve, shkaqeve të tjera, vdekja vjen dhe i godet të gjitha shtresat e njerëzve. Pra, vdekja e ndjek shpirtin, sikurse hija e cila ndjek trupin. Këshilla tjetër është, si mendon të fshihen mëkatet pa u falur. Allahu Gjellë Gjellë u thotë në Kur'an, wa aqimis salate, inna salate tenha anil fahsha i wal munkar. Thotë dhe falu se vërtet që namazit të ruan nga të ligat dhe nga vepra të shëmtume. Ndërsa pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë, çka mendoni sikur para derës ndonjërit për jush të ishte një lumë në të cilin ai do të lahej 5 herë në ditë, a do t'i mbetej ndonjë njoll në trupin e tij. Shokët i thanë, jo ja Rasulullah. Pejgamberi alayhi salatu wasalam tha, namazi i cili falet 5 herë në ditë
e pastron besimtarin nga mëkatet, sikur se e pastron uji trupin e ti. Nëse njeriu është i përullur në namaz dhe e kujton madhështin e Allahut Gjelle Gjelaluhu para të cilit është duke qëndru, kjo e bën atë të pendohet nga punët e liga e të shumtume. Namazi pra e ndalan atë nga veprat e liga. Namazi e pengon nga punët e shumtume. Ka njerëz të tjerë të cilët kanë dilema të tjera, si për shembull, e si të falem kur un jam mëkatar, kur un kam bërë gjunahe shumë. Nëse pendohesh dhe e fal namazin, Allahu Xhelle Xhelaluhu t'i fshin të gjitha mëkatet, të gjitha gabimet në përmjet pendimit dhe në përmjet namazit. Pa namaz, vetëm se e ke shtu edhe një gjuna më shumë. Pa namaz, vetëm se i ke shtu gjunahet e tua. Sepse mendimi i dietarëve musliman, mendimi më i butë në lidhje me atë që e praktis namazin, është se ai konsiderohet gjunaçar shumë i madh. Pra ky është mendimi më i butë. Ai cili mendon se ka shumë gjunahe dhe nuk mund të falet sepse ka shumë gjunahe, leta din që nëse braktis namazin, po jashton vetes edhe më shumë gjunahet ndaj Allahut Xhelle Xhelalu. I dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thënë, pes namazet ditore prej njëri deri tek tjetri, pastaj namazi gjumaz deri në gjuman tjetër, dhe Ramazani deri në Ramazanin tjetër, e pastron besimtarin nga gjunahet që ka bën ndërmjet tyre. Nëse ruhet, normal nëse ruhet nga gjunahet e mëdha. Dilema tjetër është, nuk mund të falem sepse s'mund të heqë dorë nga gjunahet. Për asnjë arsye të nderuar vëllezër dhe motra, të mos e braktisim namazin. Të falemi edhe në qoftë se kemi mëkate të mëdha. Nëse e fal namazin, Allahu Xhelle Xhelaluhu do të ndihmoj të largosh nga punët e liga. Falo sepse nëpërmjet namazit, me mëshirën e Allahu Xhelle Xhelaluhu dhe me bujarinë e ti, arrin që të pastrohesh, të largohesh nga gjitha veprat e liga. Këshilla tjetër është, mos leje që pasuria dhe familja të të largojnë nga namazi. Allahu Xhelle Xhelaluhu në Kur'an thot, o besimtar, mos lejoni që pasuria dhe fëmijët tuaj t'ju largojnë nga të përmendurit e Allahut. E këtu është fjala për namazin. Ata që e bëjnë këtë do të jenë të humbur. Pra Allahu Xhelle Xhelaluhu na thret që mos lejojmë pasuria jonë, familja jonë të bëtë sebeb shkak që ne ta braktisim namazin. Pra Allahu Xhelle Xhelaluhu në këtë ajet neve na porosit që të kemi kujdes, sepse shumë njerëz duke vrapu pas pasuris e braktisin, e lan anash namazin, në të njëjtën kohë ata e braktisin në familjen e tyre duke angazhu pas mallit dhe pasuris. E Allahu Xhelle Xhelaluhu tërheq vërejtjen që ne të kemi kujdes që të mos bëhen shkaktar pasuria apo fëmijët që ne të lëm anash këtë ibadet. E lusim Allahun Xhelle Xhelaluhu të na bën prej atyre që vazhdimisht e krym namazin, dhe e lusim Allahun Xhelle Xhelaluhu që namazi on të jetë shpëtim për ne në jetën e kësaj bote, dhe po ashtu shpëtim ditën kur do dalmi para ti me dhon llogari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.